Arsye ton qëllimi veprës mjetin përmes të cilit kryhet ajo, pra lejohet hyrja në një apo në shumë haram për të arritur eventualisht të një e mirë tjetë. Allahu e shpërbleft. Qëllimet e mira arrihen në përmjet mjetëve të mira, pranueshme, të hishme, dhe jo në përmjet mjetëve të pa lishme.